Informativ me titra për seancën që po zhvillohet në gjykatën kushtetuese dhe me këtë rast do doja të realizoja një lidhje të drejtë për drejtë Skype me avokatin Luan Daci për të kuptuar diçka më tepër rreth interpretimeve ligjore, por edhe ashtu siç e analizon dhe mendon zoti Daci. Avokat, përshëndetje, mirë se erdhët në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype me pamundësi për të qenë në studio sepse ju ndodheni në Itali. Faleminderit. Atëherë lidhur me çështjen që po gjykohet, nuk e po. Tani e dëgjoj. Po. Po thoja se më duket se më gatrua të emrin, gjithsesi nuk ka rëndësi. Lidhur me çështjen që ka disa gjëra që duhet të thuhen. Së pari, unë mendoj se çështja do pranohet, edhe pse nuk e njoh kërkesën dhe nuk e di se çfarë i kanë parashtruar gjykatës, por besoj që gjykata do jetë në gjendje vetë të zbuloj shkakun e Po kemi një problem me lidhjen e drejt për drejt. Po, do të presim vetëm pak momente, sepse ka probleme me internetin. Jam duke u lidhur drejt për drejt me zotin Jordan Daci, avokatin. Po, shohim edhe pamjet e drejt për drejt nga seanca në gjykatën kushtetuese. Ka një tërheqje të trupit të gjykues, sepse me sa duket, Pala e majorancës ka pretenduar se nuk janë 28 firma pas të reqes së dy pala e qeveris, pra sepse kanë qenë 28 në momentin që kanë firmosur, por ka patur një tërheqe që nuk janë më deputet Zoti Rushaj dhe Zonja Duma, pra janë 26 firma, por Zoti Bardhi kanë ngritur pretendimin se në momentin që është firmosur ata kanë qenë deputet. Por i lidhem me Zotin Jordan Daci, Zoti Daci jemi në lidhje të drejtë për drejtë tani, pati një ndërprerje me internetin, po. Linja për ju, me atë që po thonë. Po, ju që çështja e tërheqjes së deputetëve është një problem procedural që do duhet ta zgjidhë gjykata kushtetuese. Unë shpresoj që mos ta shoh ato si pengesë për gjykimin e kësaj çështje. Megjithatë, është një pengesë e cila mund të rezultojë në mos themi gjykimin e çështjes në mënyrë përfundimtare themelin, por gjithsesi për shqiptarët duhet kemi parasysh që themeli është i pastër, për një arsye shumë thjeshtë. Së pari, Kushtetuta e Shqipërisë garanton dhe sanksionon që të drejtat dhe lirit themelore të njëjtë, duke përfshirë të drejtën e pronës, mund të kufizohen vetëm me ligj dhe vetëm për një interes publik. Në rastin konkret, vetë ligji i cili delegon qeverinë, për mua ka cënuar atë që ne e njohim si rezervë absolute ligjore dhe që mendoj që në rastin konkret gjykata kushtetuese do ta ketë tepër të qartë. Nga ana tjetër, nëse ne referohemi edhe vetë logjikës së funksionimit, fatkeqësisht ky vendim i Këshillit të Ministrave dhe vetë praktika cënon në thelb barazinë e shtetasve para ligjit. Kjo sepse kushdo që ka para mund ta blejë shkeljen e tij me para dhe ta legjërojë, themi një ndërtim pa leje etj. Dhe gjithë ato që s'kan para, përveç se kanë një fatkeqësi që s'kan para, do duhet që të përgjigjen me dënime nga më të çuditshmet, duke përfshirë dhe vendimet penale. Kjo për arsye sepse vetë ky projekt, ky vendim i Këshillit të Ministrave, por që bazohet tek ligji, i cili për mua është amenduar në mënyrë jo kushtetuese, në thelb krijon probleme edhe lidhur me zbatimin e ligjit të posaçëm, që është ligji, pra kodi penal. Pra sepse një farë mënyrë duket sikur përveç se amniston ndërtimin pa leje nga pikpamja administrative, duket sikur amniston apo krijon të paktën përshtjellim edhe për sa i përket çështjes penale, duke qenë se i jep mundësi subjekteve që të paguajnë dhe me anë pagesës një farë mënyrë të rregullojnë marrëdhënien me shtetin, gjë e cila nuk është normale dhe se kodi penal do të duhet të zbatojë vetvetiu. Pra këto janë themi thelbi i antikushtetshmërisë dhe mendoj që projekt ligji në fjalë, jo projekt ligji, fjalë vendimi në fjalë nuk e kalon testin e kushtetueshmërisë, si nga pikpamja e zbatimit të kufizimit jo proporcional të drejtave të njerëzit dhe shkeljes barazisë, ashtu edhe nga pikpamja e sigurisë juridike, sepse tek e fundit mungon siguria juridike kur dikush futet në fushën e ndërtimit dhe mund shkojë me interpretim zero, mund shkojë deri edhe në shkeljen e barazisë dhe lirisë ekonomike apo të sipërmarrjes në 11 për arsye sepse disa ndërtuesve u lejohet bëjnë çfarë të duan dhe me anë të shkeljes ligjit të bëjnë konkurrencë pandershme, ndërsa disa tjerë në kushte po
të njëta, por jo diskriminuese nga pikpamja pozitive, sikurse ata, mund mos të ushtrojnë këtë të drejtë. Kështu që është një problem që prek edhe konkurencën e lirë dhe ekonominë e tregut dhe rregullat e iniciativës lirë. E kuptoj. Por për të komentuar edhe pak më konkretisht avokat, sepse ju dëgjua me vëmendje u that sepse është shkelet kushtetuta, drejtat e njerëzit, barazia e tjerë, nga ana tjetër shohim që ka një mënyrë selektive, sepse disave u jepet mundësia të riblejnë pronën dhe të tjerëve u vendoset territori, por unë do doja të ndalesh impakt ajo çka po ndodh tani brenda seancës. Për atë çka anoncova që në kryetherës që 28 firma kanë qenë fillimisht, por pretendohet nga pala e qeverisë që tashmë janë 26 dhe nuk mund të jetë njësoj. Ndërkohë, kjo është një tregues i dobësisë mbrojtjes së qeverisë sepse tek e fundit kërkon ta fitoj me procedurë sepse në thelb edhe vetë ata janë bindur që është ajo kushtetuese. Dhe fakti që shmanget gjykata si autoritet i cili në një shtet të së drejtës është ai vetmi që vendos sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive. Kjo tregon që ky pushtet kalon te ekzekutivi i cili në thelb mund të jetë edhe diskriminues siç me të drejtë po e vinin duke edhe ju, ku dikujt i jepet kjo mundësi, dikujt nuk i jepet. Duke e bërë ligjin praktikisht një tek të atyre që marrin vendimet në momentet caktuara. Kjo bie ndesh me gjithë frymën dhe praktikisht pretendimi i qeverisë se nuk janë 28 deputet. Kjo është parashikues sepse kushtetuta parashikon që gjykatën kushtetuese mund ta vënë vizë 15 deputetëve që i bie 28. Pa. Në momentin kur është bërë kërkesa padyshim që kanë qenë 28. Sot nuk janë 28 për arsye të largimit. Por mendoj se kërkesa është e ligjshme, sepse kërkesa duhet të kemi parasysh që në dallim nga rastet e kërkesave të tjera, po kjo duhet shihet sepse është herë e parë që gjykata kushtetuese përballet me problem, me këtë problem. Në dallim nga rastet e tjera, kjo kërkesë, këto firma mjaftojnë vetëm për vënien në lëvizje. Pa. Pastaj nuk ka nevojë që ky grup deputetësh të përfaqësohet apo të mbrojë gjykata, edhe thjesht me këtë kërkesë do duhet ta gjykojë dhe duhet verifikoj vetëm momentin e paraqitjes së kësaj kërkese. Për këtë mendim, mendoj që kërkesa duhet gjykohet deri në fund, për arsye sepse... Pra nëse ju do të ishit gjyqtar, zoti Daci, kështu do të vepronit me këtë linjë logjike, apo jo? Unë të vepronit me këtë linjë logjike. Vetë kërkesa e deputetve është një rast përjashtimor për kontrolin e kushtetshmërisë e normave juridike. Në këtë kuptim, thjesht është shkaku dhe vënja në lëvizje e gjykatës, për gjykata nuk ka rregulla të caktuara se si 28 deputetët përfaqësohen dhe si mund të përfaqësohen. Mundet që ata mos shkojnë fare në seancë dhe gjykata do duhet ta gjykojë këtë gjë. Vetë gjykata në gjykimet e saj gjykon edhe me atë që quhen gjykime rastësore. Pra nëse gjatë gjykimit një çështje konstaton që ka probleme të kushtetshmërisë, ajo shprehet edhe për te kërkimit të palëve që i kanë bërë kërkesën apo ankesën në këtë rast. Gjykoj që çështja duhet të gjykohet. Dhe minimalisht deputetëve duhet të jepet mundësia që në qofë se me të vërtet kjo gjykon penges, duhet të jepet mundësia që të plecohet me dy deputet tjerë dhe besoj që dy deputet tjerë do gjindën. Pra kjo do të marrë thjesht kohë, do të shtyhet apo jo? Si mund të shihet ecuria e këtij procesi? Unë do kisha vijuar gjykimin me 28 firma duke qenë se vënja në vizë është e rregullt dhe deri këtu është ajo çfarë parashikon kushtetuta, por minimalisht do ju thoja që duke qenë se këtu ka patur një ndryshim në strukturën e kuvendit për x arsye, atëherë jepet mundësi që ose të plotësohet me dy firma tjera, por kurse si nuk mund ta vendosja mos pranimin a priori. Avokat, a rrezikon qeveria të përballet me gjyqje të tjera të humbura në gjykatat ndërkombëtare për shkak të kësaj VKM-je? Si e shihni ju, si mendoni? Kjo VKM do të jepte rezultat në gjyqjen ndërkombëtare pas shumë vitesh, do të thonë nuk do ishte kjo qeveri. Në fakt, shumica e qeverive i bëjnë të themi shkeljet e tjera dhe valojnë peshqesh qeverive të ardhshme. Kështu që fatkeqësisht qeveria e ardhshme do jetë një qeveri e cila do na thotë nuk kam faj unë, ndërkohë këto që e i bëjnë këto gjëra nuk do jenë më për të dhënë llogari. Kështu që kjo për arsye sepse për të vajtur në gjykatat ndërkombëtare një çështje që buron nga ky akt do duhet të kalojë në radhë parë deri në gjykatën tonë kushtetuese duke filluar nga shkalla e parë, apel, gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese, kohë e cila do merrte shumë vite duke patur parasysh gjendjen e gjyqësorit. Nëse do të do kishte kërkesa të drejtë për drejta, gjykoj që do ishin deri diku haptazit papranueshme për standardet e gjykimit, po flas këtu gjykatën evropiane e drejtë njeriu.
Ndërsa për rastet veçanta ku kemi investitor të huaj, po që mbrohen nga marrëveshje të posaçme për mbrojtjen e investimeve midis disa vendeve që ne kemi, përsëri, përtej faktit se këtu ka një diskriminim në raport me pjesën ndërkombëtare, gjithmonë edhe ai që do të ankohet, por gjithsesi ka bërë një shkelje të ligjit, gjë e cila do kishte një ndjeshmëri shumë të ulët nga ana e gjykatës ndërkombëtare. Sepse tek fundit ne thjesht po ankohemi pse nuk na traton një lloj, pse e ka bërë qeveria dhe jo gjykata, por thelbi se këtu ka një pjesë, një shkelje të ligjit, subjekti është i pandryshueshëm. E kuptoj. Avokat, ne e cekëm edhe në krye të kësaj lidhje dhe e morëm mendimin dhe analizën tuaj, por është një pyetje që na vjen vazhdimisht dhe unë do doja t'ua ridrejtoja. Pronave të vendosura nga kriminalët ju jepet mundësia të shkojnë në gjyq, ndërsa këtyre që konsiderohen ndërtime pa leje konfiskohen me VKM. A duket e drejtë kjo? Është një pyetje që na bëhet vazhdimisht, po. Va thash që më të drejtë ju vinin duke një aspekt tjetër të shkeljes së barazisë, pra në një shtet të së drejtës, i vetmi autoritet që vendos për këto lloj çështje është gjykata. Gjykata e cila siguron midis të tjerëve dhe të drejtë për ankim. Ndërsa në rastin konkret ankimi në gjykatë, edhe pse nuk përjashtohet, praktikisht është jo efektiv sepse rezultati tashmë është bërë i pakthyeshëm dhe vetë sistemi gjyqësor nuk mundet më të rikthejë në gjendjen më përpashme për shkak se do të kalojë shumë kohë. Sigurisht këtu në këtë vend, në vendin tonë janë bërë hata të paimagjinueshme juridike dhe kushtetuese, duke filluar nga akti normativ i çuditshëm i operacionit forca e ligjit, i cili në thelb ishte i gjithë antikushtetues, por që akoma vazhdon të zbatohet rëndom në gjykatat tona. Dhe sigurisht ndjeshmëria e gjykatave mbi mbrojtjen e normave kushtetuese dhe standardeve kushtetuese është ulur në minimum. Kjo parashtyje edhe të ngarkesës të pa pranueshme që ata kanë dhe një farë mënyre është me të vërtet mëkat që t'ju kërkojmë cilësi në kushtet që ata punojnë. Edhe pse drejtësia duhet të jetë gjithmonë ajo e duhur dhe padyshim duhet të jetë me cilësi. Por ne vuajm pasojat e një shteti i cili është i dështuar në shumë fusha të jetës dhe ku niveli i ndërgjegjes juridike por dhe i zbatimit ligjit është në nivelet më të ulta që ne kemi njohur, mund të themi qoftë edhe në vitin 97, i cili ishte një vit më i mbrapshtë për ne, gjykoj që standardi i gjykimit në atë kohë ka qenë akoma më i lartë se sa i sot. Dhe vetë qeveria ka qenë shumë herë ekzekutivi, ka patur shumë pak shkelje të karakterit administrativ se sa ndodh sot. Sot pjesa më e madhe e proceseve bëhen për shkak të mos veprimit apo veprimit të paligjshëm të qeverisë, e cila edhe pse ka me 10 vendime që verifikojnë dhe certifikojnë që ka një praktik të paligjshme, vazhdon të zbatojë përsëri atë praktik. Dhe ndërkohë që ngarkohet vazhdimisht me vendime gjyqësore të cilat kanë mbi të cilave kanë edhe masa dëmshpërblimi, ne vazhdojmë dhe pranojmë zbatimin e të njëjtës praktike e cila vazhdon të prodhojë dëm për interesin publik dhe për financat e shtetit. Ka nevoj për një ridimensionim të marrëdhënieve pushtetar dhe shërbyes civil në raport me përgjegjësinë dhe interesin publik, por mendoj që gjithë problematika fillon pikërisht me humbjen e rolit të parlamentit si një institucion i cili kontrollon ekzekutivin. Me ndryshimet kushtetuese fatkeqësisht e kemi thënë disa herë, ekzekutivi kthehet në kontrolluesin e ligjvendësit dhe jo e kundërta që duhet të ishte. Kështu që sot fati i kuvendit varet nga qeveria dhe jo e kundërta. Pra praktikisht kemi një ekzekutiv i cili është edhe ligjvendës njëkohësisht, abuzon maksimum edhe me aktet me karakter normativ, duke miratuar aktet të qeverisin ligjet pa asnjë lloj kriteri. Mjafton të shikohen vetëm rastet e humbra në gjykatën kushtetuese për të treguar se sa në keq besim ekzekutivi dhe ligjvendësi kanë vepruar ndaj interesit publik dhe ndaj vetë kushtetutës. Dhe kur ligjvendësi i ngarkuar me mbrojtjen e kushtetutës e shkel atë, individi është i pashpresë dhe vetë gjyqësori e ka të pamundur që të rivendosë ekuilibrat në një mas të duhur dhe të shpejtë. Kështu që reflektimi duhet të jetë masiv, duhet të jetë një reflektim në radhë parë politik i shoqërisë tonë. Kur them politik, jo për të zgjedhë njërin dhe për të mos zgjedhë tjetrin, por për të qenë të përgjithshëm në momentin kur ne vendosim për të ardhurën tonë, kur ne votojmë, kur ne jemi qytetar, kur ne nuk jemi aktiv se sa duhet. Domethënë, te ne është vrarë fryma e kundështimit dhe është vrarë fryma e protestës, dhe është vrarë fryma
e mospranimit të palishmërisë. E qartë. Kjo është një pasojë tepërëra. Avokat, e kësa po flisnim pak më parë se të realizonim lidhjen e drejtë për drejtë, ju kemi shkëputur në fakt në pushimin e leksioneve që ju po mbani në Itali me studentët dhe më thatë që pak a shumë për këto tema po diskutonit, apo jo? Për çështjet kushtetuese dhe kryesisht drejtat e njeriut. Është komplet ndryshim edhe mënyrë perceptimi, mënyra se si këtu trajtohen problematikat edhe në gjithë Bashkimin Evropian, fatkeqësisht ne jemi vite dritë larg në kuptimin e asaj që ne quajmë si ndërgjegje juridike, mënyrën se si popullësia themi percepton dhe kupton çështjet e karakterit juridik dhe ligjor. Por njëkohësisht ne si popull nuk e meritojmë standardin që ne kemi sot. Për arsye sepse në mesin ton ka plot specialistë dhe njohë shumë të mirë të shumë fushave, të cilat nëse do ishin në vendin e duhur, do sillen ndryshime shumë të dukshme dhe me njëherë të prekshme. Por problemi, si se thash, tek ne është sa politik mbi, i lidhur me klasën politike edhe me probleme shoqërore që ne kemi. Është koha tamam që ne të përqendrohemi sidomos tek cilësia e arsimit si e vetmja shpresë për të ndryshuar standardin e të gjykuarit. Standardin midis shoqërisë tonë, nga ku mund të vi vetëm një ndryshim i qëndrushëm. Gjithë ndryshimet e tjera do jenë ose të diktuara nga jashtë dhe jo të qëndrushme dhe jo cilësore. Gjykoj që shoqëria jonë ka përpara një sfidë tepër të vështirë e cila nuk do kalohet lehtë dhe që do na bashkëshoqërojë si krizë edhe për ndoshta edhe një dekadë tjetër. Po, avokat, teksa flasim bashkë ka një lajm të fundit, është shtyr seanca për në datën 26 prill në orën 10, pra sot nuk është marr asnjë vendim, sipas jush çfarë do të thotë kjo shtyrje? Po, nëse është shtyr që gjykata të marr kohë për të vendosur mbi kërkesën, kjo është një gjë e cila do duhet shikohet. Fakti që është shtyr tregon kujdesin që duhet ketë, sepse është rasti i parë që kjo situatë ka ndodhur. Nga ana tjetër, unë do ftoja, themi, palën kërkuese në këtë rast, pra përfaqësuesit e grupit të deputetëve që ndërkohë që gjykata ka shtyrë brenda këtyre ditëve sa më shpejt, ti paraqes gjykatës kushtetuese dhe dy nënshkrime të tjera që do mbështesin këtë kërkesë dhe nëse nuk ka asnjë deputet në radhët e kuvendit të Shqipërisë që kjo kërkesë të mbështetet me dy nënshkrime të tjera, atëherë me të vërtetë ne nuk e meritojmë si vend as drejtsinë e gjykatës kushtetuese asgjë dhe me të vërtetë është rast fatkeq. Nuk gjykoj që këtu ka vend për politik për mbështetjen e kësaj kërkese, sepse këtu bëhet fjalë për një interes madhor kushtetues. Por unë do sugjeroja kërkuesve që me urgjencë të merrnin dy apo edhe më shumë nënshkrime të tjera që ti bashkangjiteshin kërkesës dhe kjo ti njoftoje gjykatës kushtetuese do ishte mundësia pothuajse zero që gjykata kushtetuese të vendoste mos shqyrtimin e kërkesës. E kuptoj. Edhe për një çështje do doja t'ju pyesja avokat, duke u shkëputur nga kjo pas një dekade betejash ligjore, Shqipëria ka humbur përfundimisht çështjen për rishikim të vendimit arbitrazhit që i njësi për marsit italian Beketi dhe personave tjerë një dëm shpërblim mbi 120 milion euro. Pas kësaj dhe deklaratave që ka dhënë kryeministri ka folur edhe për një tërheqje nga gjykata e arbitrazhit. Ju si e shihni këtë? Fillimisht këtë vendim kur Shqipëria humbet, por nga ana tjetër edhe deklaratat e kryeministrit i keni marrë si një kërcënim apo si? Fakti që Shqipëria ka humbur këtë kërkesën e fundit nuk është pranuar. Ajo ishte e humbur para se mu bë, sepse praktikisht ajo kërkesë nuk ishte e pranueshme. Për faktin e thjeshtë, sepse një vendim penal ka formë shumë të kufizuar, por më tepër që vendimi penal nuk është i formës përfundimtare, pra është në kuadër të dhënjes së vendimit nga gjykata e shkallës parë, etj. Etj. Kështu që nëse unë do isha avokati i Shqipërisë dhe do më ishte thënë për kjo kërkesë, gjë e parë që do i thoja që gjasat që kjo kërkesë pranohet janë pothuajse zero. Në këtë kuptim, jo vetëm kjo kërkesë, po edhe kërkesat e tjera të ngjashme ne duhet të heqim dorë sepse na ngarkojnë me shpenzime të cilat shkojnë deri edhe 1 milion dollar plus për arsye të pagesës së avokatëve tan dhe të avokatëve të palës që fiton gjyqin. Po. Nga ana tjetër, avokat, ndjes, më duhet t'ju ndërpres për pak çaste, nuk e di nëse e keni kont kufizuar, ju falenderoj shumë për këtë ndërhyrje sepse ka një deklaratë drejt për drejt nga zoti Bardhi që duhet ta